sasit konsiderueshme, i futëm në përthas bashkë me ekipin e vullnetarve, që është Gestiana, Armela, Ina, Kristina, Vlojanda, videot e grumbullimit Violanda, Eltoni, Gesi, Ervini, pra janë individet cilët kohën e tyre të lirë, ja kanë dedikuar kësaj fushate. Dhe pasi kemi futur në për këto thasët, pastaj i kemi dërguar tek ricikluesit. Atje, normalisht, tapat e sheve plastike ka një kosto, pra në normalitet, 29-30 lek të vjetra, pra 300 lek të vjetra, ndërko njerëzit kur e mësojnë këtë të qëfar ne po bëjmë, reagojnë. Për shembull, ishte çekrezi metali, cili vendosi që na merrte me 500 lek. Por ne është ndim shumë e madhe. Pra, bënda ata një gest nga në syre, le temje. Sepse kuptuan gestin që ne donim të bënim. Pastaj, mlodhëm edhe një ton fundit. Sa para, le temi, nëse për ta... Atëhere, për 2 ton e morëm 1 milion lek. 1 milion lek. Të vjetra. Të vjetra, 2 ton tapa, 1 milion lek të vjetra. Dhe mundësuam një protez, ne kishim edhe zonjën e cila ka përfituar protezën, ishte një zonjë nga Vlora, e cila prej 2 vitesh nuk ishte protezë, për shkak se ajo që kishte, ishte konsumuar, dhe ti do duhet marrësh një protezë tjetër. Dhe prej 2 vitesh ajo nuk kishte, dhe normalisht një protezë, Rudina, për këta njërës është jeta vetë, sepse zonja e thoshte që unë nuk mundem do të lëviz, nuk mundem do të bëj asnjë punë, asnjë lloj gjëje. Ndërkohë kjo protezë normalisht nuk ka funksionin e këmbës normal, por ama ndryshon jetën, se të ndihmon ty të ecësh në normalitet, në përditshmëri, duke bërë orë edhe duke lëvizur. Pastaj nga eksperjenca rutina teksa kemi çuar dhe këto karrocat tek gjyshër kryesisht, nuk e ke iden çfarë bekime shtjapin sepse thon nuk lëvizim dot. Pra dhe familjarët nuk mund ti mbaj në peshë për t'i çuar në një vend. Sigurisht. Dhe çfarë kjo karrocë është kaq e thjeshtë. Ata duhet pajiseshin në një formë tjetër praktikisht. Dhe shteti shqiptar do duhet ta bënte. Por ama ky është realiteti dhe ne mundemi të bëjmë sa kemi në dorë. Bukur. Le të tregojmë historinë. Historia që po shohim këtu. Po është e zonjës. Kjo është zonja. Kjo është zonja e cila mundi të përfitojë nga Vlora. Nga Vlora. Po. Dhe zonja, ja, shiko çfarë ndryshimi. Pra, zonja ecën në normalitet tani, me këtë protezë që ne ja mundësuam, që kishte koston rreth 500 euro, kjo përfal edhe të Izetonuzit, i cili është personi që i bën këto proteza, ka një qendër ti, është i vetmi person Shqipëri, Udina, pa durë dhe pa këmbë. I vetmi person, është vetë, dhe duke qënë sa i e ka ndjerë djalin e ti, e ka bërë specialist të të bërit proteza dhe ndimon njërës, sepse një protez në normalitet rutin kushton 3.000 euro e më shumë. A i bën 500 euro, në varsi edhe të amputimit këmbës. Dhe kjo nga ka bërë që duke mbledhur njërës... Keni mund të blini më lirë, aty të ndimoni më shumë. Ndimojmë dhe më shumë njërës. Si kunder edhe kariget me rota, ne kemi mundur që ti marim me një kosto firme, plus të vëshëja, pra rreth 150.000 lek, që ka do të thotë se ndima dhe karroca që ne blejmë janë sasi më të madhe se sa do duhet t'i blinim normalitet. Dhe Oxialp ka qenë edhe firma që na i ka mundësuar këto karroca, pra jo duke përfituar, por duke na ndihmuar, duke dashur të na ndihmojnë neve për këtë nisëm që ne kemi ndërmarrë. Për shembull, karroca që po dërgojmë këtu është tek një djalë i cili kishte probleme të shumta shëndetësore dhe Albioni quhet. Dhe gëzimi që ai përjetoi në ditën që ne i dërguam këtë karige me rota ishte i hatashëm. Ti kupton se sa pak gjëra do duhet bëjmë ne për të ndihmuar këta njerëz të cilët presin shumë fare pak për të ndryshuar përditshmërinë e tyre dhe jetën e tyre. Dhe ai e kishte mësuar pastaj dhe si ta të lëviste dhe të komandonte vet karigen me rota, por ishte një ditë komplet ndryshe edhe për të, por edhe për ne që marrëm një emocion komplet ndryshe, Rudina, dhe për këtë arsye nuk do ta lëm këtë fushat, edhe pse patjetër sasia që do duhet mbledhur është e madhe, prandaj apeli im është hajde të bëhemi, hajde të bëhemi bashkë. Patjetër do të vazhdoj pa ndalim dhe unë i bëj thirrje mësuesve. Mund ta nisin këtë nisëm tek shkollat e tyre, tek nxënësit e klasave, sepse nuk kushton asnjë gjë. Ne kemi marrë edhe një lloj ftese për ta shtrirë në përburgjet e Shqipërisë,
Është e para herë që mund të bëhet dhe do bëhet diçka e tillë. Jemi duke diskutuar detajet dhe do isha mjaft i gëzuar që edhe nëpër qendrat e vuajtjes dënimit dhe ata njerëz atje që për një arsye ose një tjetër kanë kryer një krim apo çfarë tjetër, janë konsumator të ujit dhe kjo gjëja. Edhe për ta ndoshta mund të ishte një dritare komplet ndryshe shpirtërore, sepse normalisht vendi burgut është qendër riabilitimi. Dhe po presim që jo vetëm ata, por kushdo që e ndjen të bëhet pjesë, një gjëje shumë të vogël, pra nuk na kushton asnjë gjë. Do konsumojmë ujë, atë tapën, mos ta hedhim ke plerat, thjesht ta mbajmë, ta grumbullojmë.